Ura e vjetër e gurit në qytetin e Klinës nga sot ka pamjen e re, kjo fal për krajës së bashkimit evropian në projektin Kosova e Bukur, implementuar nga misioni IOM në Kosovë dhe Komuna e Klinës. Kjo është edhe një dëshmi e radhe se projekteve të suksesshme u tha në takimin përurues nga realizuesit e këtij projekti. Jemi të lumtur në përurimin e restaurimit të urës së gurit në qytetin e Klinës. Më shumë se një vit kam kaluar nga kjo pjesë dhe jam befasuar pse kjo urë nuk është restauruar, nga se paraqet vërtet një monument kulturor në këtë qytet. Me ardhin e projekt propozimit nga ana e kryetarit, ne pranuam me dëshirë dhe nga sot qytetarët e Klinës dhe vizitorët do të kenë një urë të rregulluar bukur me shëtitore dhe ndriçim. Ky është vërtet një projekt i bukur dhe tani u takon qytetarëve të Klinës të jenë të kujdesshëm dhe ta mirëmbajnë atë. Përveç pamjes së bukur që i ka dhënë qytetit, ky projekt ka sjellë edhe zvogëlimin e papunësisë, nga se në të kanë qenë të angazhuar 71 punëtor, ndërsa 6 prej tyre kanë marrë edhe kontrata afatgjate për punë në kompaninë kontraktuese. Me këtë rast, kryetari i komunës së Klinës Sokol Bashota tha se trashëgimia kulturore në këtë qytet do të ruhet e të përcjellet për gjenerata të reja. Është edhe një ndër evenimentet apo një ndër objektet e cilë ka qenë dhe do të mbetet një ndër objektet e trashëgimisë kulturore që komuna Klinës do të arruj, do të mirëmbaj me fanatizëm. Ndërsa në anën tjetër, zëvendës ministri punës dhe mirëqenje sociale tha se përveç të mirave kulturore, ky projekt ka shtuar edhe numrin e të punësuarve. Për mes këtyre projekteve kemi arritur të punësojmë një numër bashkëqytetarësh tuaj, kemi arritur që këtyre bashkëqytetarëve tonë të mundësojmë punësim, qoftë edhe për një kohë të shkurt. Për bashkëpunimin e shkëlqyeshëm, kryetari i komunës Bashota ndau edhe mirënjohje. Projekti realizuar ka vlerën 120.000 euro financuar nga Bashkimi Evropian me